Në fakt, ky shtet do duhet merret seriozisht me ty. Prisja përgjigje. Dhe përgjigja që mora është do flasim të enjten, të përgatitet, por ka shumë pak për të përgatitur, sepse kjo është e vërtetë, edhe ti nuk e mohon dot. Ti nga aty ke thënë, nuk do përfitoj asnjë i dënuar nga GJKKO-ja. Tash një të vërtetë, të vjen keq, ti mësuar me të vërtetat, që ti s'e mohon dot. Të korruptuarit kanë dalë dhe ti the që nuk do dilnin. Është shumë e thjeshtë për aeroportin e Rinasit. Thash një të vërtet tjetër. Dilni aty dhe më thoni që nuk është e vërtet. Që ka marrë Kastrati pagar. Dilni e thojni. Për të tjerat, kërcënime të llojit unë jam ministri i drejtësisë e ta tregoj unë ty se çfarë do të bëj. Dhe shpifje të tjera, ta them komentojnë vetë. Zyrat e bllokuara nuk kanë mjaftuar, po di unë, o burra, gjeni ndonjë gjë tjetër, sepse unë zyrat mund t'i marrin bllokuar sa doni.